Adion Puka ka folur hapur për marrëdhënien e tij me Fabiolën pas përfundimit të eksperiencës në reality show. Në një intervistë, ai ka konfirmuar se lidhja mes tyre nuk ka qenë thjesht brenda shtëpisë, por ka vijuar edhe jashtë saj. Ish banori u pyet edhe për reagjimin e familjes së Olës, sidomos pas asaj puthjeje që bëri buj. Ai tregoi se ka pasur komunikim me ta dhe la të kuptohet se situata është pritur pozitivisht. Kam folur me ta, po kam folur edhe familjarët e mi para meje, u shpreh Adioni, duke sugjeruar se ka marrë një lloj pranimi për të vijuar marrëdhënien. Kjo deklarat vjen në një moment interesant, pasi më herët, gjatë një vizite surprizë në fermë, vëllai i Olës kishte shprehur hapur rezervat e tij për raportin e tyre. Adioni u shpreh se ndjenjat ndaj saj janë reale dhe se ka dëshirë ta vazhdojë njohen me të larg vëmendjes së spektaklit. Kjo vjen pas një prej momenteve më të komentuara të sezonit, kur gjatë eliminimit të tij, ai e puthi Fabiolën në buzë për herë të parë, duke konfirmuar publikisht afrimitetin mes tyre.